Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin tim në YouTube. Sot kam një recetë tradicionale shqiptare. Sot dua t'ua tregoj se si e përgatis kaçamakin apo bagirdarin. Është shumë recetë e thjeshtë dhe e shpejtë dhe si e kam përgatitur më ndiqni në vazhdim. Filloj me përgatitjen. Këtu kam gjysëm litre ujë apo 500 ml. Shtoj edhe pak kryp. Krypa është si pas dëshiras, e provoni në fond. Dhe tash do shtoj edhe disa lugme kos. Do të shtoj 5 apo 6, po shtoj 6 lugë. E kam vezë dhe me thënë ploqen, që të filloj që të ngrohet pak uje. Po ishtoj edhe pak gjalp. Edhe presim pak diri sa të ngrohet, apo të nxehet. Dhe të shkrihet pak gjalpa. Tash pasi që është ngruhur uji dhe e shihni se si është kri gjalpa, atëherë unë do ja shtoj 2 guta me miell misri. Fillimisht po ja shtoj një herë. Përzije pak. Filloj që ta përzije mos të formohen kokra. E ndalim pak temperaturën. Tash e kam pas të më thënë maksimum. Edhe po e lëmë më pak. Po e mbushi edhe një gotë me miell misri. Miellin e misrit e kam shumë të imët. Ka edhe më të trash. Më me kokra, të më thënë. Ja edhe dhe tjetërën edhe fillon me përzi dale tash temperaturën në të më thënë të mesëm edhe fillon me ja hiq këto kokrat në duhet të ndalje më pak. Duhet tjeni pak më të shpejt në përzirje, në mënyrë që mos të fillohen bëhen kokra. Të mos që e treguva, kjo besoj që mjafton për 2 persona, varësisht se sa hani, dikush han sa 2 persona, e dikush han sa gjysë persone, kështu që nuk mundem ta tregoj sakt, e përzieni vazhdimisht, kështu për disa minuta, për 6-7 minuta, e kam lënë temperaturën nga 9, 9 është maksimumi, unë e kam bë, do të thënë e kam zbritur temperaturën në 3, sepse mjafton kjo temperaturë, edhe tash e përzijeni kështu vazhdimisht. Tash vetëm se ka fillu me u trash më shumë, kjo duhet tjetë edhe konsistenta, është konsistenca e duhur. Shikoni kukrat vetëm se ju kanë larguar gati.
apă te răsești. Këtë recit mund të apërdorni edhe në senin e dit, sigurisht që është më mirë që të apërdorni pa gjalp, apo me ndonjë gjalp që ka më pak yndyrë. Po pa gjalp nuk është edhe e shishme. Jemi mësu me gjalp edhe me vaj. Ato të shishme të janë pak të dëmshme për shëndetin. Mirë po pa to nuk bëhet asgjë e shishme në kuzhinë. Kështu që është pak vështirë. Ja pra, unë e këm përzirë rreth 5 minuta. Besoj se mjafton. Dhe tash një vena duhet që ta shkrijem pak gjalp. Këtu kam një tigan të vogël. Dhe tash njëve duhet ta shkrijem gjalpin. Këtu kam një lugë e gjelle me gjalp. Kjo gjalp është e lopës. Si dhe këtu kam edhe një lugë e gjalp kështu bimore. E shkrijem. Ju mundeni me përdor cilën do qoftë, mirë po në nuk kisha edhe shumë gjalp lopës, kisha vetëm atë lugën dhe kështu që vendosa që ta përzijej. E shkrijem dhe dalë. Tash gjalpa vetëm se shkri dhe tash po ja hedh pak piper të koqë. Nuk po ja hedh edhe shumë. Mjëston. Po i hedhe dhe pak vegjit. Tash këtu ka marrë një tepsi. Tepsi, domethënë tepsia është e vogël. Jo nevojitet edhe një lugë dhe tash do t'i bëj format me lugë. Kështu pra. Format nuk duke në vaqë të bukura mirë, po nuk ka lidhje. Nuk po e bëj për ndë një mësafir, po e bëj për vite. Sigurisht që format mund t'i bëni edhe me këtë inën për akullore, e provojmë. Funksionon. Thank you.
tash po i bëj pak me yndyrën e shkrir, dhe me thërë me gjalpën. Edhe janë gati për t'i konsumuar, mund t'i konsumoni me njëherë. Mund t'i përgatisni edhe për mysafir të papritur, edhe i servoni me çaj. Ja, pro, pagirdari im duket kështu. Faleminderit që shikoni recitat e mia dhe miru pafshim deri në herën tjetër.